Shëndetje miqtë të Gurmaja Channel, jena këtu në emisionin Vapori. Bashkë me mu Shef Durrësi ndodhemi këtu në restoran Balkoni. Atëhere, ajo që ka të përgatis për sot është një mix kakalec dhe kalamore me gjalp kikiriku, me pesto edhe me salcë sheke. Atëhere përbërës të që ka në vëjitën për këtë recetë janë. Në vëjitë 100 gram salcë e bardhë, pak shekë, 5 gram kakalec, 100 gram kalamari dhe 5 gram pesto gjenoveze edhe 20 gram gjalp kikiriku. Atëhere përvazhdojmë me përgatitjen e recetës. Dhe sa të bëjmë përgatitjen e produkteve që i kam këtu, do ndezim tiganin, të rejmë tiganin minimum. Atëhere për marë kakalecin. Kakalecin zakonisht e kam pastruar pak më herët. Për bëjmë prejën e kalamarit edhe këmbëve. I marinoj me pak biber edhe me pak lip. Shikojmë që tigani është ngrohur. Ajo që ka do bëjt tani është gjalp në kirikut, të ta jetë në tigan. Gjallë për kikiriku të shtoj edhe pak vaj ullirin. Isa shikoj që gjallë për kikiriku po vazhdan për shkrihet. Po t'i marrë kalesë dhe t'ja pres mustechit që i kam këto vetë. Atëherë përshkojmë që vo gjalpi kikiriku të shgati. Unë të shes kakalecat edhe kalamarin t'i gan. Shkojmë që plaka është pak e lartë, për ullim pak plakën. Shtoj edhe pak vaj. Do t'i lem të vrat një minutë dhe skuqim t'i gam, bashkë me gjallë për i kirikut. Kështëm edhe pak kryp, si në basë nevojës. Të shkëm bjerë galecat, po skuqim me gjallë për i kirikut. Para se me hedhë produkte e tjera, dështëm pak ujë. Ujë nuk ka nevojë dhe shumë, sepse kemi salcën me pesto edhe salcën e bardhë dhe edhe në këtë. Atëhere, e që këtë bëjmë tani, dhe të shtëm salcën e bardhë. Kjo është një pjatë shumë e veçantë, sepse kjo pjatë përmban 4 lloj shijesh përmban brënda. Kemi shijen e shekës, kemi të gjalpit kiriku që hollëm në fillim, që bëm skuqjen e kakalecës dhe kalamarit, kemi salcën e gjelbër pesto gjenoveze që e kemi, kemi edhe salcën e bardhë, plus edhe shijen që ka ofron kakaleci edhe kalamarit. Zakonisht kësaj nevojitet për rreth 3 minuta që të rinë tigan dhe i sa të zbutët pak kalamari dhe kakaleci. Mund të shtoj edhe pak biber. Po shikojmë që salca e bardhë është bërë një trup bashkë me gjalpin e kirikut. Të rinë të shtojmë pestën. Me të vërtet i ka marrë një shije shumë të këndshme dhe kundërmoj një herë shumë mirë.
më shikon që karkalesi dhe kalamari bashkë me salcën janë drejt përfundimit. Në gati. Dhe që ka nevojit të nesh që një pjatë servimi që të bëjmë servimin e pjatës. Para se të bëjmë servimin e pjatës, të hedhim shekën që përmënda pak më herët. Ja pra miqë të Gurmanja Channel, kjo ishte pjatë të cilën e përgatita sot për ju. Karkalesë dhe kalamari me salcë pestoje edhe gjallë kikiriku. Deri në emisionin tjetër, bashkë mirëmbëçje.